Projekti që është debatuar për mediat në Shqipëri, i njohur si paketa anti-shpifje, u kritikua përsëri nga OSBE-ja të hënën. Qeveria socialiste tashmë në mandatin e saj të dytë vazhdimisht ka patur marrëdhënie të tensionuara me shtypin, gjë që u rishfaq edhe në ditët e fundit pas rënies së tërmetit. Media është skandaloze dhe kjo nuk ka diskutim, dhe s'ka lidhje fare kjo me ndonjë, si thosh, futje të gjithë në një thes. Flas produkti, për produktin, se sigurisht janë gjithësoj. Gazetarët i shohin reagimet të kësaj natyre si një përpjekje për të shmangur vëmendjen nga keqeverisja. Është një dredhi politike e kryeministrit për ta përdorur, po themi, këtë kontekstin e katastrofës, ku zemrat njerëzore janë edhe janë më të hapura, janë më të ndjeshme ndaj abuzimit të vërtetë ose abuzimit në thonjza, dhe kryeministri me mjeshtri politike po e përdor këtë mjet për qëllimet e veta, të cilat do t'i shohim më nesër, siç edhe i kemi parë në vazhdimin e përpjekjeve të tij për ta trysnuar medin. Qeveria ka hartuar një paketë të quajtur anti-shpifje, të cilën e ka ndryshuar disa herë pas kundërshtive të vazhdueshme të gazetarëve dhe ndërkombëtarëve. Në verë, qeveria u tërhoq pas kritikave të forta të OSBE-s dhe Bashkimit Evropian. Në thelb të kritikave janë kompetencat e gjëra që u jepen dy institucioneve administrative, Autoritetit të Medias Audiovizive dhe atit të Komunikimeve Elektronike. Përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias Harlem Desir deklaroi të hënën se projektligjet e qeverisë kanë nevojë për përmirësime të mëtejshme. Ai sugjeron si të rëndësishme vendosjen e një klauzule që garanton se të gjitha vendimet e Autoritetit të Mikqyrjes Audiovizive mund të apelohen para një gjykatësi më njëherë pas miratimit të tyre. Po ashtu sipas zotit Desir, edhe gjobat e parashikuara janë tepër të larta dhe mund të çojnë në mbyllje të mediave. Këto pika janë kundërshtuar edhe prej komunitetit të gazetarëve në Shqipëri. Në draftin e qeverisë ka pasur vetëm një tentativë për hile për gjëja se kanë ndryshu, por në fakt drafti është i njëjtë. Gjobat janë nga 800.000 deri në 2 milion lekë të reja. Në rastin e televizionëve për shembull, që AMA duhet mbikëqyrë televizionet kanë drejt ankohen në gjykatë për gjobat e AMA-s para se t'i paguajnë, ndërsa në rastin konkret, domethënë, media online do detyrohet të paguajë gjobën para se t'ankohet gjykatë. Kjo është edhe në shkelje të parimeve të Gjykatës Europiane të Drejtëve të Njerëzit, e cila thotë që e vetmja fushë ku mund të lejohen gjoba një dozë të tjera arbitrariteti është fusha e taksave. Qeveria përdor teknika dezinformimi për të informuar mbështetësit e vetë sikur kjo është një fushat anti-shpifje ose është një fushat kundër lajmeve false, në fakt kjo është një fushat kundër medias lirë. Gjatë konsultimit të paketës anti-shpifje në Komisionin e Ligjeve, përfaqësues të Komunitetit të Gazetarëve, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s i kërkuan deputetëve të shumicës të tërhiqen nga ky variant. Mark Marku, pedagog në Departamentin e Gazetarisë, ndërsa i pranon të metat e medias në Shqipëri, thekson se qeveria po i shfrytëzon mangësitë për të kontrolluar median. Edhe ne jemi pashqetësuar për abuzimin që bëhet me lirinë e medias, për fake news-in, për mungesën e përgjegjësisë profesionale. Se edhe kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm që dëmton, pra sa dëmton qeveria duke kontrolluar mediat, po aq e dëmtojmë ne duke mos pasur përgjegjësinë e duhur në ushtrimin e profesionit. Pra fakti që qeveria ka një shqetësim nuk do thotë që qeveria ka të gabuar shqetësimin. Problemi është që qeveria po përdor këtë shqetësim për të kontrolluar mediat. Një problem i vazhdueshëm që ngren gazetarët është prodhimi i lajmeve nga zyrat e qeverisë, gjë që sipas tyre deformon sistemin e informimit. Drafti anti-shpifje për mediat online si pas tyre e përjashton politikën nga shpifja. Me pak fjalë, qofse kryeministri denigron një gazetar duke e quajtur kazan, gazetari nuk ka të drejtë që të ankohet Këshilli i Ankesave. Ndërsa anës tjetër, qofse qytetari ose gazetari i thotë kryeministrit kazan, kryeministri ka të drejtë që të ankohet Këshilli i Ankesave. Qeveria është bërë prodhuesi më i madh i lajmeve të pavërteta në vend. Qeveria përbën atë të shqyrë në RTV, që është kopjim i formatit të lajmit, po është propagandë. Shtatë organizatat më të rëndësishme në botë për lirinë e shprehjes lëshuan një deklaratë të hënën përmes së cilës i kërkojnë parlamentit shqiptar për të dytën herë që prej korrikut të këtij viti të mos e miratoj paketën anti-shpifje, duke e cilësuar atë si një kthesë të keqe në klimën e përgjithshme të lirisë së shprehjes në Shqipëri. Ato shprehen zhgënjim që parlamenti ka vijuar me këto përpjekje, pa trajtuar në tërësi sugjerimet e dhëna nga aktorët vendas dhe institucionet ndërkombëtare. Më herët, 15 organizata shqiptare të drejtave të njeriut
i konsideruan projektligjet e qeverisë dhunim të lirisë së shprehjes në Shqipëri dhe i bën thirrja asaj të tërhiqet. Ndërkohë, kryeministri Rama në mbledhjen e jashtëzakonshme në datën 6 dhjetor njoftoi se paketa antishpifje do të kalojë në parlament për miratim bashkë me një klauzol për shpifje në gjendje të jashtëzakonshme. Zyri i Amerikës ju drejtua zyrës së shtypit të kryeministrit për të marrë sqarime mbi shqetësimet e gazetarëve për draftin antishpifje, por nuk mori përgjigje. Për Zyrin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.